Mirëmbrëma edhe sonte kjo e djel me do musafir qaq të mirë që menja s'jo merr. Pe shini edhe vetë këtë, a i thujnë kauç, a divan, a sofa, a qysh i thujnë, kur s'e di. Qysh i thu ti qëtina? Sa një rahatshëm, si edhe na që shemi veshtë sot ma në fund. I rahatshëm, po, i rahatshëm. E thash këto, e kena morë piksa jonë se kena qitë knena, pse? I kena katër musafir. Po, s'po du me kallzu kush janë ata, se mi njerë thot Fator, si pse më ke thirë. Ka pi pëlqen që na vesh? Sa dhe na vesh në stil të unë, Ja bona qefin sonte Rionës, se vesh më pak ma kulla në këne. Po, dhe atë si plagj. Qëre, robi plakët kur dëmë vetë. Ama s'do me thonë tash më bo aerokrem. Hajde ulëm. Tash, po m'bjen mu pak me taksi me shku këtu, se ma keni zgjanu këtu venin. Po. Sa ma gjënë të fëngër. Mirëmbrëma, shikues të nderuar, ka do që jeni. Faleminderit për komplimente e për komentet mira. Pi lexoj tanë kohën, edhe shumë po më vjen mirë që pjo arkëtojmë, Zoti ju rujt edhe juve, ka do që jeni se shumica e komenteve në Instagram të one, e në YouTube, e Facebook të Robi Plakët kur don vetë, janë pozitive edhe ju rujt Zoti se po na shtini me kesh në këtë farë situate, në këtë farë pandemi, kështu që edhe juve Zoti ju rujt kudo që t'jeni, e ishalla jeni tu knaq me neve. Siç pe shihni këtë divan apo kauç apo sofa, e kemi sonte për shkak që i kemi katër musafir, një bend shumë të lezetshëm që kom i prezentu mas disa kerefekteve që i kam unë këtu para musafirit që vjen gjithmonë, unë i tregoj do barcoleta, edhe ju e dini mirë që këto barcoleta janë në internet, s'i kum qitë une, s'jam qaq i mençëm me qitë si vica, po në mënyra që shpi tregoj une, ju kam pëlqy edhe në kohë të pandemisë karantinës, kur kom qenë në konvikt, kështu që nuk i kom bo në ata vica, po edhe s'nuk i kina vjedhë, se në internet janë ato, edhe ju po mi qëni mu, une pja u tregoj këtuve juve në Robi Plakët kur don vetë, që eri unën e murë gjumi, që orës kom pa e nxe edhe pak këtu, se javën e kalume s'mu ka nxe mirë. A, këtu po nxe dora, këtu ku po t'ja vezi. S'po nalë shumë. Po jo, se se kum pi alo Red Rainin. Kine, ku hala ma shumë energji do me na Po me pi Red Rainin, une... S'durohesh. Pe qëre emisionin vetë. Ma si. Qëre. S'ke para shumë kohe Black Friday që ke, e ponë edhe vetë, e potë edhe vetë çka ndodhi, çka u bo nëpër dyqanet e Kosovës. Kam pas maska, po prapë se prapë dyqysh një mi një, shpresoj që kanë ble e janë të knaqën me ato që i kanë ble edhe shpresoj që kanë bo pazar edhe dyqaneve të Kosovës. Po, një automobil apo vetur apo rabë, në Tetovë i thojnë raba, për Black Friday, që e kam pru prej Gjermanisë, ju lutem regjia, ja ku e kemi këtu një Golf 5 po do këtë ky, e kemi pru prej Gjermanisë për Black Friday, prej 487.947.000, që janë këto kilometra, e kemi për Black Friday në Kosovë u bo me 149.471 kilometra. Që kjo është një ofertë kogja e mirë për Black Friday. Dhe me, se merr kerin me 500.000 kilometra, po me 149.000. Mos meno patres që ja kthejnë këtu në Kosovë kilometrat. Jo, loqkë. Mandej, Ra që kjo pandemi, dolën qëta termometrat që ta masin, sot hina me një dyqan, nuk po ta masin më në po këtu në dorë. Pse një me? Kur, po se di, tash... Ka dojnë e farë teknologjie. Për para e di, kur më ka linë qika para 6 vjete, e kum blenë në farmaci në barnatore asi në vesh që ta masin temperaturën, po këto që tash që kanë dalë qështu në ballë, në dorë, qështu në vena, në damar, unë e s'kum pa. Ra që kjo pandemi, dolën qëto termometra, po i ka pështu edhe do vjehrra që mezi s'presin një gjujt Nuseve, ma ke pru çajin e ftoftë, sene vene, qyre tash 57.5 çaji rusit. Edhe, ajo jo, i thot nusës, në rregull jemi, ec tash bëne gati për çajin e dytë. Pas kam i marrë çajin. Masi jemi veç te vjehrrat, bankomati këtyne hershit. S'ka pos ma bankomat sigurt edhe të kanë dalë paret e nxeta. Që bankomati këtyne hershit vetëm baba që këtëze kemi shti dorën aty. Fëmija, ai Zoti na rujt. Bre, po më komenton mu pse p'i ndreq të në kohën fustanat. Po edhe qetash je tu i prek setrën edhe flokt, javën e kalume e ke prek të në kohën mikrofonin. Që ma zonin qëtu në qëtë lompë, të nxej mirë dorën. Masi, Na në çdo emision gjakovart s'i kena lon rahat kurr. Gjakov, Gjakovë s'po na lën rahat as sonte. S'kemi qare pa ju përmend. Po në Gjakovë, gratë tu folë mes veti, A keni virus ju në Gjakovë? Kemi i motër, po veç pak, sa për veti. A din se ju dhimt edhe atje virusi. Qaq që në ta maqor ata. Shumë fotografi e mirë dhe kush e ka bo këto hallall i qoftë. 2019-ën jena dok mirë be diqysh. Shkojshim deti u nxishim, shkojshim skemë u nxishim. 2019-a jena dok normal. 2020-ën me maska, edhe s'pi njoh gjinjen rrugës, kur po folin, kur po më folin, s'pi njoh, edhe s'pi marr vesh çka po folin, edhe nuk pi njoh. 2021-ta pasojat e pandemisë qe qysh kena m'u duk. E në vazhdim, Eriona jonë, që bjen herët e çohesh vonë, e kemi një përshëndetje, Hamdia, ka pas qef, se i kemi sot do përshëndetje edhe për bendin që i kemi mësafir sonte, i kemi marrë do video. E kush ai Hamdia? Hamdia është një, një shikues i flakt i Robi Plaket Kur Don Vet, edhe ka pas qef me na përshëndet këtë neve komplet këtu, kështu që unë për momentin pe lshoj n'telefon temin, edhe mande e nini ju, që ka thonë, po ty është mirë me, me po këtu që po thotë. Përshëndetje, unë jam Hamdia. Pika të shkurta se ande kisha pos qef m'ju përgëzue për këtë farë emisioni që na knaq të kesh. Ka, pa thënë me flisht, po, ua viti 2020, o burë, u knaqëm. Po special kisha pos qef me përshëndet këtë bukuroshën që pjatë s'bukuron. Sidomos juve anë të thatë orkestra, s'ka, ka, ka, ka. Veç fort, fort emisioni qëlluam, Edhe Eriona pe zbukuron emisionin. Çka s'di me thonë o se Hamdi. Që janë i vetë Hamdi, faleminderit. Hamdia është i qartë dhe hallall i koftë ka përshëndet veç ty se na po këtu ketë mashkuj. Karakter është në veti, po. Kqyre tash. Hamdi. Shkojmë me Barcoleta me Vica, me Barcovica. Bohet një thirrje në polici. Ama veç do redrejt, redrejn. Në energji me kesh. O, gjithë shyshe po ta qeli redrejnin. Kur t'ja me këto vicat e tua. Të vynë energji për me kesha? Po. Qe, qështu qe. Vazhdojmë. Bohet një thirrje në polici, thot ju lutëm na ka hi ni macë amon zamon me ardhë me na ndihmu. Polici pi stacionit, s'po t'vjen more der ky burri m'u tut pi një macës. O, papagall jem në... Se s'po këzej me thonë ndryshe. A i thonë inkasant ati që shkon, që këtu në herë që shkishin te dera me, për me pagu rrymë e ujë e kësi sene, po. Shkon inkasanti te dera, ting dong, del një gru me badimantil. Thot, zoj, Jom ardhë për rrymë se që një muj jeni vonesë. Thot, vallahin burin s'e kom këtu që ndashin këqyre s'e kom kërkon e pare në shpi s'maj, s'di ça t'thom, a din? Jo, s'o problem unë vi nesër, a din, po që një muj jeni vonesë, shkon ai loçka. Vjen të nesërmën zilës, del ajo zoja veç në brekë edhe një jelek. Thot, jom ardhë për qatë rrymë, qysh pja bojmë, pasha zotin nuk o burri këtu, që fikal vetë jem në shpi, edhe s'po di qysh m'ja bo, a din. Gllop inkasanti, thot, jo, jo, s'o problem unë e vi edhe nesra. Shkon në bife, takohet me kolegët e vet, ça bone zot kurgjo, bre vallahin që dy ditë jam tu shku me një shpi, po më del një grun, një ditë më dul me ase mantili, një ditë më dul me breke me jelek, Po thot s'e kam burrin këtu, s'kam pare. E, moj lopë. Po ajo veç që s'po të thot, Hin mrena se s'e kom burrin te, a je budall. E qa po thu bre me bo, Jakup? Ngo ti dostin, shko ti edhe veç mshej ziles edhe veç heki pantollat. Veç lshoj pantollat te poshtë edhe veç rre. Ding ziles, ai loçka, 1.98, Idrizi me, me mysteqe, urno haver, Tha pe paguni që të ryma pja fshuri sa hotin. Mirë nxjerr, loçka. Mirë nxjerr. Vallaj unë, unë e menuva që o ma gllëp s'din më nxjerr, po mirë nxjerr. Nuk i kupton foret ai kur të thot naj femën hin se, se vetë, jam, a kështu për mu nxjerr në telashe, pi dike. Po. Luani, Jo Luan Krasniqi, futboll, bokseri, po Luani Kafsha. Po. A për të cilo Luani, bardheze ato vijat, zebra, po, po. jo? Luani loçka ditlindjen edhe ishin mbledh kejt kafshët aty në xhungëll. A ne, qa po hojma, qa po pim, sen s'kom. Qysh more, që po qona me ble, e, e, breshka, që unë po shkoj me ble. Nisët breshka Ka. me ble raki, Edhe mas një një orë e gjys, Luani, ë, breshkës, hala nuk erdh na prishi nejën, mas një dy metrave, mas një kaqërrote, breshka. Më s*** se s'shkoj hiq. Ja ka nisë një mi kuptu foret më knaqi. E po ata ditlindjen, tash jem një vit ma avancume. Një femën e Prishtinës ish konë tu kalu me një gjakovar. S'muj bre gjakovarët pa i nguc pak. Edhe pe pysin qysh, qa ka të ri, jolla, tha jom da, pse? Po njerë një tre muj kalum shumë mirë, mas një tre muje ja nisëm me bashkjetu, shumë mirë na shkojke. Ani pse u datë? Po, tha, e pagujshim qiran për gjysë, ta din, edhe, po mas një katër muje e mora vesh që ish kon banesa e tina. Të e shtia i loçka, Më falë, sa apet u ktheva në po atë vjetrën. Po e di, hiç mos tani, hiç mos tani, që pije dhe do redrejnë. Ko, kush e kupton këtë forën? Pra erdh momenti ma i miri, i ftojmë katër çunat, edhe këta shokë paramenoje. Ko, a do me ta thirr naj ditë një shoqe ty? Po. Kon kishe pas qef? T'ja nisë edhe në shokë me thirrë. Pa i, mo vetëm shokë të thirrë, ti, ti ishe dashtë me thirrë shoqe. A, po. Shoqe, shoqe. E. Së Katër musicians, katër muzikanta, katër kangëtar, katër djem shumë të mirë, është grupi. Please welcome Dy Korriku! Qa dullt? Vallah një farë, telashe me Robertin, e kemi të mos pindojmë dhe dhjtë. Fort e keni knu, a? Instrumentola në kongë. Çfarë konge? Me që të lija. Por, zoti ja mujtët. Ka da dole, vallah. E qa, qa fashit para, ku na prezentut neve, thirrë këtë shoqe, është një farë kange. Po e mi hongshit? Jo, ja s'thot, ja s'thot. Mos tani se e kena me t'zit. Si bojna me bip. Si po nëna ti djallit në kompjuter me t'ze kena, po t'zit. Faton, qysh po mundesh me nejt me Fatosa, si se di. Allah. Izzat. Me Fatosa. Neso. Prene, prene qëta, prene se. Neso. Ti i kam, i kam miqtë e Prizrenit ku kuen mangupa. Si kam Prizrenit, kam Gjakovës. Gjakovës. I se kam lërë, definitivisht. Jo. Jo, vallaj. Tre Fatosat, shkoj me, me Fatosin Kryeziun i pari, shoku jem, aktor, muzikant, Sinti ti ka ro. 95. 95-ën, po. Më ka kallzu një fotografi e në Etiopi tu lujt msheftas mas këtina. Më mshefshin mas këtina në Etiopia. Kishe qa që zhvillu më konë. Ata ndajnë një sen shumë sinqert të asaj... Të asaj kohës, a? Po. 95-ën, kur bëshin muzikë, ka qenë Albes, s'është ai ven mo. Albes emri ka qenë. Lokal. Po, Albesi. Albesi, qysh se mojnë men. Në Korish, pe majshën men, dhe më thonë. Qysh se mojnë men. Pasha shpirtin e nonës. Po, A po ta thirë pronorin? Sintat. I bushin. Sintat që i kanë stallakat sot. Unë të njeri i kum bo me gojbet pivave. S'ka po stallaka, po. Edhe një farë çarshafit bardhë dhe një çik tezë ose që të qatën, të mi. Kështu po, kone gjatë dhe këtë drejt. Po, po dhe që sinti edhe në Para një 30 e poshtë qëtë lush, halo. Ka si, jo, garantu. Kjo konë shumë interesante. Po veç pak se që jem të e po patone. Ku baru, e të mbrokë. Unë e kum bo me asit tesha që i tershin. Ose me këto që i hekurosin. Po e ko gjatë dopta, hapë të si... S'kena pas. A? Problem më ndrojnë, i e ka. Hiq mos tani se me virus jam dhe ashtu si jam të një, kur që më 4-5 dit, po. Sa ki venunin? 4 të 5 e gjysë të vogla. Po të binë të vogla, po. Pasha mame. Me porosi më zhmeve? Ka hala. Po me porosi tash puna e pandemisë të lashe. Të lashe, të lashe. A të kanë lagë pak që të betë gjysë ata jo? O, vetë janë që ashtu. Edhe, 95-ën. Qa, o? Në ata po. Na, tatë një grejtë. E ka zonë. E, ajde bëjmë po nesër. Po, po, apo, apo filloj me xhiru, los kom se dhe o vonë. Erion. Mirë mbrama. E, mirë mbrama, mirë se erdhe. Eriona se i di, më vjen mirë. Faleminderit që më keni marrë sa verzët. Fatos Kryeziu, Fatos Hoxha, Fatos Berisha. Edhe Fatos Berisha. I kem bo tre Fatosat bashkë. Po. Jemën, tre Fatosa me një jemën. Pa i vogli shkon të Po. Edhe Fatoni. A po ndjeshi diskriminuam që... Ja, u kum prish pak, Ta janë grupi... S'ma kanë ndru. Këta janë këtë me F. Edhe Erion, këta janë grupi Shokët e tu. Dykuriku, shokët me. Po. Fatoni, klarinetist, këngëtar, dentist, bere që... qa po- Edhe Fatosin në shkollë muzikës e kom pas. A piano, a gitare, a saksofon, a... S'kesh më instrumente në shkollë muzikës, se na shkollën e muzikës e këna kryn në për shpia. Gjenota jeme e Fatosit, e Polit, e... Jo e Gramosit, se ma i ri. Edhe në për shpia s'kesh më instrumente. E Zoti krejt saksofonin e mësoj, ja kryti ata librat, me harmonika, me gitare, me knim, u konë bas bariton, bashkë na konën në kartë të shkollës, s'kisha me bo të nukin radiator. Ja nisi me mësu radiatorit, miro, se s'kish më instrumente. Po, po. Fatos Berisha me regji, me sene, me në këtje, me qa të marrë, që tash të marrë me... Po, në fakt, e kemi një projekt në Teatrin e Prizrenit, jemi të punu, regjimin të vjetë. Po kesh matrisi se të ka diçka që ato atë... Djaltazhës, Djaltazhës, po. Edhe, po dhe... Po, Teatri se Prizrenit, pja kesh, super. faktikisht Po, të ma i po, vjetër sonë e Fatosi. Për cilin e atë full se... Fatos Berisha. Fatos Berishën, zemër. Okej, okej, po. Turp, s'ki, s'me një Fatos Berishën. E, që ta janë grupi dy koriku. Faleminderit. Vështiro me ta kuptu sarkazmën ka një herë. O, që tash, s'ki E faj kish se, shumë se, të rëndë. tash, tash, tash i vesh ki patikat e janë se kupton ka faj. A, ej, a këllojmë kokën e shkumë. Se ma moj s'kena vak. Se na mirë vallaj, që mirë. Kom ju mytë sonte. S'ka lidhë na. Jo, jo, kështu të rrishë ploka A, të plëni po. ju se kum qenë sot në fitness edhe pepiqit ujin alkaline pehon e ka non. Edhe babe ka, po ma shumë e ka non. Po shkoj në fitness, s'kom nevoj mas proteina, as ato kere efektet pre-workoutat që i mersha për para, me që tuj edhe me Red Rain. Po që më mush. E tu pi, e tu pi, ma nësë po shkoj fitness, hiq! E po të kthena të rrethit të KFC aty. Faleminderit. Para se nja nis me bu muhabet e mu knoq, kisha pas qef veç një porosi me bu, jena shumë, po bilionete, Qa? me hongër diçka. Qa? Pri, pri, pri. Ha, Mos pidën nën që bapa edhe një jogurt. Porosite! Hajde, hajde. alo, Pesë në kajmak, kush është? pasta fasta, S'është i hajës shumë. pasta fasta, carbonara, arabiata, qa keni ju diçka? Tutti insieme. Si. Tutti insieme. Jo, la, po thot. Jo, jo, si më të folë për tonalitete, si italisht do me ta bo. Se sa i aty me punu. Ama numrin e gazës. Hajde, shpejt, që Eriona Delimer. Valla, unë i kam për ty në që bo pa një kur t'jo, po... Pasta, pasta! A dhe që isha bone ti? Se ja i dhondri që ju shku një dhondër. Jo një dhondër, po ishin njonin qevaptore. Qa një për ty, edhe një për mu, se s'kom hungër unë, E, okej. Okej, se unë s'gëzoj edhe pi buzve. S'po gëzoj pi buzve me hongër, ti ha. Se e karmini. Ishët karmini. Jo, unë edhe ti, këta tjerë nëse dojnë. Ka ma fotja të në tjerëve? Ja, rë shumë of tjerë. Ma fotja të tjerëve? Unë jam dietë. Faton, Fatos, a ju ka morë molli për tezga me qaldis? Mu heq. Heq? Heq. Ty të ka ro, ty të ka ro shumë me punune për këto lokalet e Prishtinës edhe bo aki edhe ke pas nevojë ti me bo një pauzë. Lodhu, lodhu. Po, ate ti paguj qëto me njerë se, a, jo, kjo e jo. Kjo është shumë e mirë, ku patën të qilluve dhe ka në Turki. Po na mungojnë, po na mungojnë. Robes, në Turki dhe ka një, një, patën qillu dhe ka, si, kur bëshe muzikë për arabt, për para. Po, që po, po. E, në Turki, janë këto që i kanë këtë ultra që i marrin hotelet, sana. Edhe ishëm tu pije, tu hongër, tu bo në dreka. All exclusive që ti ke shukem, po. Edhe njëni prej pronarëve të një firmës shumë të njoftun, edhe u qumë në rëtë, tha, ja, tha, unë e paguj. Ama fort u ngull. Po, na ishim all inclusive, edhe këtë... Ja, s'ka shumë të ne paguj. Na ishim kogja vetë aty të stradës edhe ai loq ka mu tregu, tha, i një ta soni i paguj këto, aty i kishin të pagu me ketë. E pa të my... Ku, ku që të mboni së gjëk, e ku mongër sot në drek, kogja i miri shpis, po, plus... Mas asajna? Po. E mos doni pi temes. Fatos Hoxha edhe Faton Isufi, ju mireni me qitë farë pune edhe a ju ka morë molli thjesht me qaldis, po flas për për financiarisht që na ka sakatu krejtve, se në 100% s'keni burim tjetër përveç muzikës, Përderisa... Për Fatosin e di që punon diçka tjetër, po. Për regji është. Përderisa jemi që të farë zanati, është fakt që të mungon edhe, edhe publiku, të mungon edhe mbramje, të mungojnë edhe normal ona financiare, që është ndoshta e para, po e lash të fundit për shkak Për po. këtyre seneve tjera. Edhe po shyqyr Zotit me shnet jemi mirë, Në fakt, edhe tyra më fal, tani po po të Po. hyj. Në fakt, mungon që ajo që u bo gati një vjet, gjallnia e këtë qasaj, që ati tripi për të bo muzikë, manej, Po jo, të po që ajo është- gjallnia, E do të e fundit porja, po valloj edhe porja. Para, para, unë thash, unë thash, pa, pa Ti e mu the atë shumë sen, pa mu, pa modesti, kur, normal, kur je i angazhum, më i me thonë, deri 4 herë ose 5 herë njoftë. Edhe për një herë mu të ndalë. Me të ndalë, që ajo, do më thonë, nuk është e lehtë, edhe normal, jo veç në Kosovë, të pas parasysh edhe diasporën, edhe vendet ma të largëta, po, kjo nuk e vetëm për neve, kjo është të ndodhë këtë botën, kështu që jetën qashtu. të shpresu me te kalu. Zanate tjera kem diçka prej tyne, Bëjmë pas diçka, here, po, ti po, herë pas. shfrytëzojmë. Si ai një migj në min marketa, një të marketat vegjël që janë afër Shumë të mira, spitaleve, që ta. shumë janë të mira, din hena, din oj, mos ki diçka të kroshit, ose na kem diçka, kem diçka. Kush thot ju? Ai ta jep ndaj produkt tjetër, po ai thot, kem diçka, kem diçka. Ta jep po. një kese. Më falë se Fatosi më për mashtrojnë ndryshe, që shtu po. ma japin të bukë edhe me ma mshel gojën. Tani, ajë se ma mirë, vallaj ma mirë. Fatos Dyshi, Fatos Hoxha po thot, hiç s'm ka marrë malli. A, e gare, e gare pak me bo se normalisht që të mungon Është momentin që merresh me ki zanat, e ki punë, edhe Po të. e, profesion normalisht që të mungon. Po ë të mungon me bo muzikë që duhet, që do në vetë. Po, që ashtu është, Shpesh herë që ashtu ndodh, është. edhe na bojmë muzikë, po x raste do të më dalë kanjëherë edhe për vetvetes edhe. Unë po mendoj që unë po mendoj që Po të me lashe- kon me kon në ndaj profesion tjetër dhe me jetu në Zvicër, a ndaj shtet tjetër që të ka ndihmu shteti, që i pi marrin ka 70 për 80%, pasha zotin, ata po pritojnë tash mu ma kthy edhe lehtë në punë, po pritojnë edhe mu kthy edhe mi qelë bizneset e veta se shteti i ka knaq 70%, Se neve tu najtë në s'ka shpinë. knaq, E, neve neve qysh më na jo, ka knaq, qysh qysh jo, mëre, dy dënime i kum hongër që më dalë mas 12-ve. Jo, ma na knaqi. Ama Fatos- muzikantat edhe mi pagu nuk ishin knaq qaq shumë se kjo është i vetmi profesion që je addicted, je i varën. Edhe kështu, si një farë lloj droge, s'mundesh me nejt pa bo muzikë. Ka ronë në për Turqi ku shkojshim pushim 72. S'ka piano, zakonisht që i kanë pianot në labi aty në për Shkojshim e bleshim. Jo, me bleshim A, piano, po. kemi pas ble. Ai më shën tavolinën që atë, këta, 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 se është smundje. Krejt muzikant, krejt muzikantët në krizë. Krizë. Karaoke pandemi se kërkush s'pi ndihmon. Fakt janë met mas dore. Qashtu është. Veç llap janë dalë prej krize. Llap. Muzikantët. Pse? A e dim pse? Pse? Zgjedhjet që kenë. E kanë gjetë, e kanë gjetë formulën. Qa kanë Edhe i kanë qitë në bankrot bastorët. A di pse? E kishin shti në bastore zgjedhjet. Kush përfiton? Ky ai. Ah, muzikantat. E kishin lujt muzikantat si nesh 5 plus. Edhe nesër në bastorët bankrot. E di muzikantat e llapit, në 2022 ndosëm, jo pa po është dhe në 2030 në nxonër, jo. Kam bo Pa rape shumë. paguaj. Qa bën njëri, diçka ma interesante, s'po rrinë. A bojmë diçka? Po du m'jau knu një kongë. A, okej. A, po. Ajo titullohet për ty, Pa po dhe me shumë. pendroj për juve, tin kene të... A, shumë më zani lezetshëm. A të kënoj bre unë e kom qef. Mo vllot kam. Se ti kemi knu një kongë tjetër me grupin, ama para se me... Para se me na- Para se, para se. Është një kongë. Ë, nuk kom qare, pa e mor një djalë beqar, ko një kongë pa lidhe në bora. Qa dole kena e puna për qef e dole? Vallaj, tash ti shopi afër, kom Okej, pas pa qef, mbjesh. tani më la Roberti më ardhë sot në emision. Qa është? Fatosi, A, to e, Kryeziu, po, e, është, po, kjo është një kojshi i Fatosit, Për cili? Pi Prizrenit ka pas qef me të, me të përshëndet. Përshëndetje nga mue Eshrefi. Kjo shkon special për Fatosin. Fatos apo maj shmeme, shoki mue. Eshrefi vllavi Gajurit. E harove Prizrenin mëre, mëre, depsës mëre. E, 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 kujdes, kujdes. A be Robert më ma shurdhof shumë, ha? Hiq, s'po, s'po thiri mo hiq këtu në Hiq, hiq. a, ne, se s'më na vynë as ti këtu. në. Ka pas qef me të përshëndet, pa. U më të shkruajt, në Facebook më ka shkrujt, shumë më ka shkrujt. Po, edhe për ta djemt, sidomos për Fatonin, që është nga ona Anamorova atje Gilane, Anekne, ky është një farë loqke, Hajde. ë, ka pas qef juve si grup m'ju përshëndet ë, Dykorikun. Përshëndetje nga unë Izdria nga Pozharani. Kisha pas qef një përshëndet komplet juve të emisionit Rupi po këtë të vet, edhe special për Dykorikun, qysh jeni qashtu me F, Fatos, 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 edhe Faton, jeni shumë të fort, ketë me F. Ju përshëndes. Shumë, po, e, Izdria është e një, është shumë dashamirë si muzikës, e ka pak fytyrën si me kthy lugën mrapsht, ose që të keni shok jam i Amerikës Semi, theke i Kërçovës ai. I ke vu re, theke si e ka ky facën, për dikon, aty kur e shihoni, theke, po, ha, qysh, qysh po ta merr mendja. Thu se i kanë hup qielsa. Aty do që e kanë zyrën që pi lipin qielsa, po. Shi se e ka facën, thu se i ka i kërkon qielsat. Eh, Nese, si ja kom edhe naj përshëndetje, ato, po u kry. U kry. S'ka, Po qona pe knoj një kom, a, po, po ma një amal. Hajde. Për ty të gjitha i lash, ndryshova komplet, kam rreziku, por ja ka vlet, si t'jam për me pa, me ty nuk ka bingo kara. Yeah! Ma ke zbutur zemrën me dashni, ai që isha më nuk jam. Dikur shihja vetëm bardhë e zi, me do. Mendoja se krejt i kam Sa i varfër isha thellë në shpirt E kuptova kur të pash S'kam besu e kur nuk e kam prit Që dikush më duj me tash Për ty të gjitha i Ndryshova komplet Kam rreziku Por ja ka vlejt Sytë janë për me pa Me ty nuk ka Bingo karat Për ty të gjitha i lash Ndryshova komplet Kam rreziku Por ja ka vlejt Sytë janë për me pa Me ty nuk ka Bingo karat Ey! S'ka dyshim që ta bëj jetën film Fatin tim e ke në dorë E di që për ty s'ka zavendësim E ke rolin kryesor Sa i varfër isha thellë në shpirt E kuptova kur të pash S'kam besu e kur nuk e kam dit Që ti e dy me tash Për ty të gjitha i lash Ndryshova komplet Kam rreziku Por ja ka vlejt Sytë janë për me pa Me ty nuk ka Bingo karat Për ty të gjitha i lash Ndryshova komplet Kam rreziku Por ja ka vlejt Sytë janë për me pa Me ty nuk ka Bingo karat Për ty të gjitha i lash Ndryshova komplet Kam rreziku Por ja ka vlejt Sytë janë për me pa Me ty nuk kam Bingo karat Për ty të gjitha i lash Ndryshova komplet Kam rreziku Por ja ka vlejt Sytë janë për me pa Me ty nuk kam Bingo karat Për ty të gjitha i lash Fatosi është është i kalt mas kerreve, mas oldtimerave. A, mos më ti me ta me ta thonë me ti është, ti po ik. Ja, po pa thuj po. E ka pos një ogar, shumë pare ka harxhu të të ndreqa një ku ma ka porë, biq, që ka puna e, e që ti kerit që to të nejtë. Atë ka se unë e kom e, kështu emocional. Fal, lost kam. E, po ti. Kaloj... Kaloj ka rrethi i smetit. Non stop ki kalu që aty. Ka rrethi i smetit, po e besha nëpër QMI. Po. E shesha me kerrin e Robertit aty që atë Cadillacun. Aj zot, thësha ky kerr me nejt 4 vjetë në bore, në shije, në kiamet, në tona Qashtu, zezat. në parking, mjeshti të më thonë mu e ndreqi, e ndreqi, çfarë ndreqti? Mu dhem ke po. si qika eme. A vëde, për sinqerisht, po të thëmë, se i du oldtimerat, i du fort. Edhe më vike keq mi thonë Robert, tha, dhe me, me thirë me thonë Robert, dhe me ka si naj shitje, naj pazar, naj diçka, naj si, se qashtu, qashtu. thësha mos te ki qatë emocionin e oldtimerit, a vëde. E kum pas deri sa jom lodh shpirtnisht se është shumë problem kerre amerikane, s'ka pjesë këtu. Po veç do të me pas durem, durimin. Me pas durim, unë e kum pas edhe atë durimin, a kështu po më nëmë. Durimin qikë të tezës për pas. Qështu, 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 Po. pika shkurta, thash, o veç heke për qatyt, se shpirti po më se si kum ra qasaj rruge, veç që disha kur e shisha. Po, e di që është. Se kam shumë kështu good memories. Kur më ka thonë shko merre kerrin. Tap, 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 mi ka qu fotografit ku kum po në garazh të ky i lom, i polirat, Qa është? edhe. Kogja pjesë. E kisha kthy kështu për Mbrapsht e kish kthy, po. Rrotat, ma dhe që... Mija se që rrota, vër, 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 kështu. E kisha rros do pula mrena se i hajmë kështu me familje. Po ndrojmë, po ndrojmë temë se besë që u mërzita. Po. Edhe ka ndresh njeri, e ka ndresh kirin. Ja, ja se kom ndresh krejt. Vesh një sent po, ka met. Jo, e kam telashe, ka plot telashe te koordinimi i motorit. Do me thonë, sinqerisht. Do me thonë, motor, ka qatë shka të plot mjeshtër në ta. Tash i kum çu, po. i kum çu Cadillacut email, a po din, në Amerikë dhe kam ma çu, do me thonë, me qitë në dyzen motorin. Me punu A ti ke çu Cadillacut email, a? Jo, në qike dojë, sa ajo në anglisht. Ma kanë kthy, tha, kush e ka kerin tënë, tha, se më të ka shkru email, a? Lot kom, do të shka. Na laser me elektronik, me ato ja ke ndreq krejt ato. Laserin po, regulatorin e gasit po, pompën e benzinës po, këtë auspujnë ja pas të ngjit një tri arë, po s'di pse janë gjithë qapë. Por ndryshe me atë kerr, me atë kerr, janë bo xhirimet e videoklipit, s bën në mirë, shumë mirë, Pedri zemër në 2001-ën, se s'ka pas atëherë, e G-klasa, kësi sene, babushit erdhin ja morën kerrin, e ka edhe Nora me MC Kreshën një videoklip edhe një ko, edhe unë e kam me to diçka, po thu, edhe unë e kam në një me qëto, a? Po, të kom po, valloj, dika. Nese, edhe kom pas qef me bo episodin e parë, hyrjen e, e, e episodit parë Robi Plaket kur don vetë, kom pas qef me Cadillac e thira Fatosin, tha, s'u ndreq alo, pse Tabelat i kam robi. Ja, Tabelat se në Amerikë është, e tash i ka ndru. Gold Trash. Po ku mu ndreqe, ku mu ndreqe, kush e ka vozit? Ja, ndreqe, s'ka çare. Ishalla shnoshët keri edhe bën ma mirë, e ndreqet, qëto çokollada janë për Cadillacun, të fala i bën. E budalla, din që i ki një briskalist kësi që i pren Që i pren thojt, po. ama është diçka e bukur me një dizajn e ka aty, a e ke gjetë, a? Po, e ki... Edhe një kasetë Adelina Ismailit, kasetë, po. Po, e ki, e ki, pa shapë. A është? Po. Po, rrasë, ki... kërë s'kom pas ka. Po, në me e ki. Djem, pasha zotin knaqëm keni, po, po të kallzoj, Qaq emision i mirë u dalë sonte ata tjerë du mi fshi këtë YouTube. Po, Bas se me të të nuk, me Edi, me Big Mama, me Gjiko, me Festima, me kush do që u konë, unë du mi fshi. Që kjo kongë që kom u knu që tash nga grupi Dy Koriku, me tre zona shumë interesant, Nga Fatos Kryeziu, nga Fatos Hoxha dhe nga Faton Isufi. Sot e kom marrë edhe gërnetën me veti. Edhe gërnetën me veti, a? Po, saksin. Saksin, po, po, gold me kuq. Nëse është e kuq, si vodkë e kuqe. Po, pasha zotin. Qashtu ma bojnë, ku e ki atë vodkën e kuqe. Te kisha ditë me marrë, kom një dhëmë të katit ka njerë të e po. Erion, kemi qenë sot kallabllak, ama Qa shumë kom pas pyetje se do kënaqa të Ja, ja, le, le, le. Le, që, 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 hajde, për secilin, për se po, po, cilin, fol ti diçka. Ka 15 pyetje. Deri sa ta zi, Jo, jam shumë e kënaqur me atmosferën. 40 na ki. Ose jemi. Ka një pyetje. Po vëllai. Hajde që një krejt dhe bashk. Pse mas pari grupit dy korriku? Ah, super, bravo. A foli, pa të sa të foli. Po fol. Shiko me të lëmas të losë. Hajde, ama i le musafir Berisha. Dy korriku, A të folën e për orkestrën? Hajde të luta, folte. Apo veç pak gjëtësi? Emni orkestrës dy korriku, normal, nuk u kone farë date që kemi themelu në po në atë ditë, mhm. po ka qenë ditë e djelë, kemi qenë na grupi shumë të marrë. Po e dita, o zemër, e di, edhe unë e kam kështu. Faleminderit shumë. A po të jenë ma miqë tash? Edhe kemi qenë veshur këtë në trenerka. Po. Edhe pak m'ja përshtat edhe formatit. Në fakt, na e kemi edhe kemi përfunu në trenerka. Po dhe performancat i kena bazë në trenerka dhe gati se qashtu normal edhe... Në qatë periudhë kemi Ama jo, që, a që problemi, kjo pyti pse dy koriku? Po, po dhe. Apo shtë? Për emrin e dy korikut. Në qatë periudhë, në qatë periudhë të të katërtit e kemi pas dajtë e nonës në Zvicër. Në Zvicër. Dy koriku dhe konga Shkon e vjen. Shkon e vjen nga Riza Blloca përpunim me bendin e dy korikut. Tribute to Riza Blloca. Që kjo me ty kjo, po, bravo. Come on, baby. Ah. Uh-huh. Shkriva e s'un thash O më i bukuri Për ty shkriva e s'un thash O më i bukuri Në dritare dale ulem kaj kaj si thi Në dritare dale ulem kaj kaj si thi Kaj kaj djali mirë Plot me zemër e dëshirë Unë jam dashnorja jote natën e mirë Kaj kaj djali mirë Plot me zemër e dëshirë Unë jam dashnorja jote natën e mirë Vajde Daj Vajde kujna je E, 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 e Vajde kujna je E, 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 e Vajde kujna je E, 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 e Vajde kujna je Ti njëherë Vajze kujna je E, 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 e Ti njëherë, ty, tre, ti lëm Vajze kujna je E, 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 e Vajze kujna je E, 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 e Ti njëherë zojusha ime Du me ta gjatë Prej me raku ta me zemër Nuk e di ku jam Sa, vajz, vajz Pikët e shpirtit do ma ke Ma ke, ma ke ah! Zemra ime shpesh po m'vet Vajze kujna je Vajze kujna je E, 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 e Vajze kujna je E, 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 e Vajze kujna je One! Kaj, kaj, djali mirë Plot me zemër e dëshirë Unë jam dashnorja jote natën e mirë Kaj, kaj, djali mirë Plot me zemër e dëshirë Unë jam dashnorja jote natën e mirë Natën e mirë Haj, natën e mirë Ho, natën e mirë Shumë një performancë keksi, shumë e mirë, një kongë shumë e lezetshme, ha? Bukur, edhe jeni duk shumë mirë të këndu, edhe faleminderit shumë që keni ardhur. Na gjujti shpesinit dok, shumë bukur. Jena dok mirë, playback. Tu këndu, dhe. Keni këndu shumë mirë, ta dhe jeni dok mirë, po. si do mos. Tu këndu. Ky po, Faleminderit. ky sa herë, ta shpin ku e ka Fatos Kryeziu, sa herë po del, pja thënë dritarën një kojshis vetë aty, para se me hinker më nis dikun, pja thënë gjamën, ma nej po del pe gjunë me kallash. I Po. shkym keq. Ama, ja, ama, Po bëja i gore, sa e ka një qenë sharit e hana. Ja ka fshu për problemi që jam i imobilizum. Pa kishe mod pas, se nuk e, nuk e konsiderova si fore. Vallojn, vallojn, si të kum po shumë mirë. Unë e s'guxoj me ju thonë juve po dukni mirë, se po besoj që mos krejt jeni do të martuar këtu. Jo, edhe krejt janë të mos martuar, kuptoj. krejt janë të Jo, martuar. po krejt. Jo, Edhe unë Inshallah me edhe unë e jetë kallzoj gjatë. kur rrin kjo ditën rrin te rruga B. Grave t'ju jashtë Os lere shkoni nuk gjune me rri, gur këto, se i ka dhënë kjo komplimente. Jo, Erion, s'ka lidhje, na jepi Jo, o, jo. po, Na qysh po dukëm? A na shohin këta? A s'më kush s'na shohin? Shoj. Era kur kena hi në fillim, jena Qa me bo A tash? flat. Qa me bo natë shkreti? Okej. Faleminderit shumë që keni ardhur në Rrubi Plakët kur do më vet. Ë, ishte kënaqësi kush t'ju t'ka kem. zbukuru ty kështu ti përveç mamit edhe babit. Mu më ka zbukuru Teuta, Bajgora, Nita, ë, në Shpe Shop edhe Glam Nova, si gjithmonë i falenderoj Sa i rodhe si shku te Dafina Zeqiri, ha? Ty Eriona. E koni qikë që e litë Dafina Neziri, unë gjithë po mënoj që të të Dafina Zeqiri, thash, pandemia ka nisë dhe me liqika. Për dyshe për mu, përveç të morit e Teutës, Robert, Më së më falë kamerë, kështë në dorë, atë më së më falë kamerë. Ë, Butiku Gaudi, Kush? në Albi Mall edhe në Grand Store, Gaudi. Gaudi. Çfarë djali mirë ai pronari? Ajde. Po. Kapiteshat mos m'i kthe, unë e ktheja, ai shtimin kerr, unë e ktheja, shtimin kerr, të shtimin kerr. Robert, po të shkrun. Të shkeli, po. Kush po shkrun? Dikush. Qelja, se qash mirë keni knu, çokoladën, hajdi, me lajthia të bardh, Qelerion, s'ka lidhje. Me këtë çokoladë, shkon edhe uji jonë, alkaline, të cilin me knaqësi, do ja po. që shtojnë me gramatikë qasë. Ja, ja kësha shërby pak, ja kësha shërby me ujë. Faleminderit. Ujë, e ndihmon edhe tretjen e çokoladës edhe tredrenit. Ujë, sidomos që kjo alkaline, unë edhe bazenin pe mushim e shtë. Unë e ju kësha falenderu të të katërve grupit Dy Korriku. Faleminderit shumë. Që ja keni gjetë emrin në bazë trenerkave. Po. Se diçka fatoni, the keni diçka gjatë të kohën më. Jena konë të veshëm anë sportiv, shumë më thonë me veshë sportive. Po sa që resht, aktorin e sontëm që e patëm këtu, që e ka zavensu djalin e miqës tem, Fatos Berishën, Vedat Maxhunin, muzikantin, pianistin, edhe njerin e mirë. Edhe njerin e mirë, e ka lujtë qaq mirë Fatosin që... Kështu ja bo Allah ile që shëvjosë. Qaq mirë e këtë po. E falenderojmë shumë, Fatosin s'ka pas mundësi me ardhë, e ka qelë një ambëltore në Prizren, Theke i këm do shfaqe. E t'ja rezi që blok me një faqe. E të shritë e klirë, e po, klira. Po, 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 po. Bëjmë ma be, bëjmë. Po, po. Ju kum qitë uj, alkaline, ju kum qitë red rain, ju kum qitë pasta fasta. Po, e vërtet. Hajdi, hejdi, qysh dush të i çokoladës, qysh si veta në fillim, a keni nevoj për password internetit, po të kallzoj sy xizat qesin, Art Motion. Faktikisht unë e krejt, ja u Krejt objekti i Klan Kosovës është i pajisun me Art Motion. Unë ebe nuk jam të besu. Pasha! Ama passwordit që shë ka? Që mere këtë mbajsin, e që këtu telefonin. Robert, jetu me u meritat, kush shërbej këtu veç edhe një herë, se diçka që kë djatë ja ka Ja, bravo, bravo. Ajo që ka shërby, e ke zbukuru këtu hënë ti edhe Tjera herë. E, kam një pyetje për ty, qysh ndihesh... Janë shënzonin, janë shënzonin. O, në foli, bre, nuk të lopë ti. Nuk ka shumë. Nuk ka shumë. Është atë me zgjat, ka pyetje qysh ndihesh mesin e disa burrërinjeve. S'e kam problem, ma është liri me djemë, së më e shumë femna. A po, a? Besa... Edhe në fillim, kur e kena bu kontratën, kum thonë të lutem Farukut kitaristit, po. moj flokët e gjata, bile me bu një farë kombinimi, a din me moj një farë balansi, sa shka i lidhi. Qarës në po ja lidhë shumë flokë. Jo, po ja pëse këtë duhe në të lompa. Me çokollatë në gojë. Duhet me përfundu për sonte. Vallaj nuk e përfundu e. Pashna, në unë në qorës, ki, sigurime. Jo, jo ty veta. Pa me nalë, drita. Gëllonët e të dosta tonë që kemë, që shkana të arsima, që shkana në ta. Shefketi. Shefketi e këta, po. Luli. Metrat me luli këta, po, kush thryet. Lapë, po. Jo, vallaj s'dalë. Regjia të lutem pe përfundojnë, ashtë tash. Se i kum ro pishmon që i kum thirë këta, ka ishin hajmë me detaj. A në që është ku Fatosi, Berisha. Haj, më të. Ti më shtris. Unë të mënu që jam i vërboni tani, në këtë më shtris. Natën e mirë, Ja, ja, zoti po, rujt, po, shpresoj që keni kalu mirë sonte me neve. Në emnin tim personal, të Erionës, Grupit Robi Plakët kur don vet edhe grupit Dy Korriku. Pa trener ka sonte me xhampera shkyem. Ju shkyem. Dëshirojmë një natë të mirë, futjani gjumë e nesër mos u çoni me punu se s'ka punë pandemi. Ju dua shumë, natën e mirë.